Nisi përfundim. Modeli im i flokëve sot, të pëlqeu? Po, si e të bëj video, si nuk fulet, do të them. A mama, të lutem, vetëm vetëm thuaj të pëlqeu apo jo. Ë? Çi kisha prej pak baluke, ha. Shishka. Shumë. Vërtet? Shishka, po të cilën jemi emocionaluar. Emocionaluar? Kështë që kam shumë emocionuar, jemi emocionuar familjarisht. Bile, bile, të e pedhe ma herët, i lasë shpis të kajtë kër dojda. Për balukët? O, zëtë që pas kemë dojtë. I këtosh! Nisi për fundim. Modeli im i flokëve sot, të pëlqeu? Vesh, po të jetë me buve dhe, si nuk fulli, do të në mirë. A mama, të lutem, vetëm, thuj atë pëlqeu apo jo. A? Që kisha prej pak baluke, ha? Shishka. Shumë. Vërtet? Vërtet shka, për cilën jemi emocionaluar. Emocionaluar? Shka që kam shumë emocionuar, jemi emocionuar familjarisht. Bile, bile, të e pedhe ma herët, i lasë shpis të kajtë kër dojla. Për balukëve? Për balukëve. O, zëtë që pas këmë dojtë. I këtosh!